Un kam propozuar një tuf nenesh për ndryshime statutore. Po ku do i vesh në zbatim, zotri? Po su mblodh partia, ku do i vesh zbatim? Do mblidhet partia ka rogerit, ke konferenta rogerit. Ska asi gjë, kur të mblidhet partia do e matio. Ku do i mblidhesh, mu? Nuk mblidhet partia, a i vetëm shkarkon njerë që të kundar. O, koka, të lutem të një. Kur të mblidhet partia, se të kam thënë, përgjigjën e ke marrë atë ditët, të po të themë dhe sot. Kuvendi është iniciative zotit Berisha, leta qëtë dirin fund. Në kuvend nuk do ketë vakum, Fatbarth Kadili do jetë atje me manifestin politik, dhe do luftoj që ide të manifestit politik për ngritjen e PD-s të jenë materializuar në atë kuvend. Po ti si e firmën, Allah? Po ti si e firmën, që të shkosh kuvend? Ti s'besoni kjo? E banalizohet pisa janë bedhur firma, që të duhet të firmën? Jo, jo, është parimi, zotit. Është parimi, jo, jo, është parimi aty. Unë kam identitetin tim politik, kam identitetin tim politik, lutem. Është identitetin tim politik. Janë bledhur për ta thirur edhe për kurum. Kadili ka iniciativën e vet, ka pse ti bashkohet Berishës. Për vendimarrjen, kjo është pak po e sigurt. Dhe ky identitet politik, zoti Koka dhe diçka. Po flas për numrin, për pse i thua ajo? Çfarë? Ta kuptoj, ta kuptoj unë. A mund ta mbaroj edhe një fjalë? Ku vonë është ideja e Berishës, më pse duhet të shkoj pas? Sa qytetarët që nuk jemi, nuk fal skeltis, vetëm një ashtu për kokën. Jo, një nëse mund të bëj dhe unë një sqarim vogël. Po patjetër. Me sa kuptova unë, zoti Kadili është patjetër për të mbledhur organet e partisë këtë rast ku vënë. Por firmën se jep. Po, kjo nuk ka rëndësi, por sigurisht që ka merakun që iniciativat, pra iniciativa zotit Berisha e quhen personale, siç po thotë edhe kam iniciativën që e kam iniciuar e tjerë e tjerë. Kjo është një çështje patjetër që ha diskutim, por ama në fund ditës të gjithë jemi në një mendje apo jo? Cila është mendja? Mendja është e përsërisë edhe një herë. Patjetër kjo parti duhet të shkoj drejt demokratizimit dhe drejt mirë funksionimit me bazë vendimbarrjen e gjithë flukseve antarësisë. Të prapo them, kur i thuhet antarësisë atyre njerëzve që marrin pjesë në foltore, kur i thuhet që firmosni, i thuhet firmosni për të rrëzuar bashën, apo i thuhet firmosni që neve është të fillojmë dhe të organizojmë, se nuk është vetëm bashë, apo kemi një ide të Kadilit dhe... E ke formularin qartë, më? Formulari ka një... Formulari është dokumenti të lutëm Arban. Formulari thot, ka një tekst. Unë ditë qëfar thot zoti Berisha dhe zoti Noka që ka sot. Ish kryetari, do me dhënë, qëllimi është heqin kryetari. Qëllimi është të një marja të vinë dorën tuaj. Nuk ka lidhje kjo. Po patjetër më çopse do të shtoj diçka ju do të heq kryetarin, do votoj, kam votën time, do heq kryetarin patjetër. Për çfarë do mblidhet kongresi? Do dush ja mund të shtoj diçka. Do të çuar Partinë Demokratike në shinat e një vendimarrje demokratike që nuk ka qenë. Që do të thonë çfarë? Që do të thonë që gjithë antarësia të shprehë vullnetin e saj me votë. Përse? Për të zgjedhur organet drejtuese, për çdo çështje politike, për çdo kryetari të zgjedhur një antar një votë. Po jo, është zgjedhur Këshilli Kombëtar, është zgjedhur kryesia, janë organet. Po që kështu janë organet. A mundet Dudush, a mund të bëjë një ndryrje tutem? Kur ka konflikt të tillë, kur ka një konflikt të tillë në mes organeve qendrore vendimarrëse, kur ka përjashtime në mes natës, kur nuk merret vesh kush me grupin është me linjën zyrtare të partisë dhe kush nga organet e tjera të partisë, po flasin për linjën zyrtare të partisë, kur kryetari merr vendime të njëanshme, pa i konsultuar më askënd, sigurisht që duhet vot besohet prapë. Okay. Patjetër. Bardhi po. A mund bëj një ndryrje tutem? Patjetër. Gjithë shqetësimi im kryesor në lidhur me foltoren është që është foltore e zotit Berisha dhe jo e demokratëve akoma. Dhe kjo më ndan me të. Pse e zotit Berisha dhe jo e demokratëve akoma? Sepse aty vetëm fletë zoti Berisha dhe ka këtyre është si konferencë shtypi gati-gati, po unë jam për tjetër logikë politike, gjithsesi, e para kjo. E dyta, një kuvend kombëtar që vetëm shkarkon lulin dhe vendos një nul, një zero tjetër, se ky zero ishte, do vendoj si një zero tjetër, nuk i shërben PD-s. Unë jam i strukturuar në qasjen time ndaj reformimit Partisë Demokratike dhe ringritjes Partisë Demokratike, nuk e ci rrugës dhe nga takimin takim të më ndryshojnë mendimet ose të pasurojnë idet. Dhe nuk është zoti Berisha nga ata që nuk ka idet qarta politike. Nuk ka nevojë fare. Është ndoshta politikani mi zoti që ka pas histori e shtetit shqiptar në 100 vjet. Dhe ka shumë të lehtë që të kishte prodhuar një paketë të plot, të qartë dhe jo një tekst aq fluid që kushdo që është aty nuk është i zoti ta riprodhojë se çfarë pika ka. Pse? Sepse është bërë në ngut, është e gjitha personale. Në rrugë sipër po pasurohet. Në takimin e tretë filloi të fliste për primaret, në takimin e katërt filloi duke folur për gjëra të tjera. Ju lutem, nuk është zoti Berisha një politikan i patalentuar dhe i pastrukturuar. Por është një politikan i zoti, por qasja është akoma e mjegullt.
Un dua një qasje që do tjetë edhe para se të bëhet kuvendi, edhe mbasi të bëhet kuvendi. Partia Demokratike do ketë nevoj gjithmonë, sido që të ndodhi kjo rrugë, për të pastruar në radhë parë. Për të pastruar moralisht. Që mos ndodhi që sot në darkë të akuzojnë për të korruptuar Luzim Dashën. Të akuzojnë më atëre kur e kemi parë. Të mos dali të jetë pengë masi na shkarkon dhe përja shton. Ne të jemi të pastër në vetë vete, e para, e dyta. Të jemi të hapur dhe të jemi të zotë të bashkëtoj me njëri tjetërin. Mos ndodhi kjo që ndodhi Flamurnokës sot. Apo mund të ndodhi tjetërit dje. Apo nesër. Pazotësia për të bashkëtuar është merë në këtë parti. Është partia që ka prodhuar më shumë partiza. Dhe kam qenë ndoshta i pari, që me gjithë se jam përplasur fort, kam thënë nuk largojmë nga kjo parti. Nuk largojmë asnjë sekond se nuk ja lë vakum askujt. Unë dhe gjithë kolegët e mi. Okay. Po që më dormë në fund si parti, nga jo tradite keqe, që mërzitemi dhe dalim dhe bëjmë partinë e radhës. Okay, Katilin... Dhe pra në këthejt shpirti për kjo. Dhe e fundit, në qovë se do ketë një kuvënd kombëtar, vetëm për kryetarin, kjo nuk i vlen demokratëve fare. Unë i bëjthire demokratëve që tjenë të vëmëndshëm, të shfrytëzojnë çdo mundësi, qoftë edhe kuvëndin, çdo lloj mundësie për të rregulluar partinë e tyre, për të vendosur normat e partisë tyre, jo thjesht për të hequr njërin dhe për të vënë një tjetër. Nuk ka asnjë shans kjo parti, as me Sali Berishën, as me Lulzim Bashën, as me Bartka Dillën, as me këdo tjetër, në qovë se është kryetarokraci. Në qovë se vendos kryetari kur i teket dhe si i teket. E të këtë model e ka ndërtuar Sali Berisha. Kështu ja la në dorë Lulzim Bashës dhe unë kam frikë që përsëri mund jetë e tillë. Dhe unë përsëri do të jemë përballë qoftë edhe në qovë se vjen një kryetarokrat tjetër, kushdo qoftë ai, një zero apo Sali Berisha.